Njoni e kish posë vlajnë e madhë në Gjermani. Shkon një ditë me një qebaptor atë, po i thot ati zotris qebaptor, sot merë ma një samun, edhe shti një 50 copë qebapan te. Aj qebaptorës për i thot mëre zot një, thot, një samun nuk i nxen 50 qebapa. Ky thot që unë po të paku i bërbur, shti një 50 copa. Mëre zot një, thot, i po i paku unë, po nuk i nxen, thot, një samun 50 copë qebapa. Sha zotën tha, sot është bosi në Gjermani, i zen edhe mirë bile.